Nga turistët, emigrantët që jetojnë jashtë, investimet e huaja dhe eksportet, në gjysmën e parë të vitit, në vend kanë hyrë gati 3.6 miliarde euro. Nga ana tjetër, për të pushuar dhe bler mallra nga jashtë, nga tregu i këmbimit janë tërhequr gati 2.2 miliarde euro. Vlera eurove neto të mbetura në vend në harkun e muajve janar-qershor është 1.4 miliard, nga rreth 1.3 miliard në po të njëjtin arkohor të një viti më parë, duke u zgjeruar kështu me 7.5%. Është nevojshme të ndalemi në ato komponente të cilat lidhen direkt edhe me zhvillimet ekonomike të muajve të fundit, po dhe me shqetësimet kryesore si të pjesës eksportuesve, por dhe të publikut të gjerë i cili ka ndjerë më së shumti prezencën e një luhatje të fortë të kursit të këmbimit, sidomos të euros në një zhvlerësim të saj, por dhe të monedat të tjera. Duke ju referuar kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, euro u këmbye mesatarisht në qershor me 107.26 lek nga 119.8 lek në po të njëjtin muaj të një viti më parë. Në harkun e një viti, valuta europiane rezulton të jetë zhvlerësuar me 10.46%. E gjithë pesha që ka ardhur në ekonomi në përmjet investimeve të huaja direkte, në përmjet remitancave, në përmjet pjesës bilancit tregtar, importe dhe eksporte, si dhe asaj që quhet në përgjithësi një performancë mirë ekonomisë shprehur në të ardhurat fiskale, del në një konkluzion para prakt që një zhvlerësim i tillë i euros nuk është justifikuar vetëm në këto të dhëna. Banka e Shqipërisë ka pranuar se shkalla e shvlerësimit e euros në raport me paran kombëtare në periudat të caktura kohore ka humbur natyrshmërin. Me gjitha të, institucioni më i lartë monetar vijon të argumentoj se forcimi lekut dhe rjedhimisht shvlerësimi euros po vjen si pasoje zjerimit të katër faktorve fundamental që janë turizmi, dërgesat e emigrantve, investimet e huaja direkte dhe eksportet e mallrave.